Ekzekutivi Pfizer Albert Borla tha në niset javës se dy dozat të vaksinës të kompanis mund të mos ofrojnë me aftua shëmbrojtje kunder variantit Omikron të koronavirusit dhe regjimi fidestar me dy doza ka humbur një pjesë të efekt shmëris për të parandaluar shtrimin në spital. Borla theksoj rëndësi në një doze të tretë për të nëzitur mbrojtje në njerëzve kundër Omikron. Dy doza nuk janë të mjaftuashme për Omikron. Doza tret e tretë e vaksinës aktuale ofron mbrojtje të mirë kundër vdekjes dhe mbrojtje të fort kundër shtrimit në spital, tha Borla. Ekzekutivi tha se Omikron është një shënjesër më vështirë se variantet e kaluara. Omikron që ka dhjetra mutacione mund të shmangë mbrojtje në ofruar nga dy dozat fidestare të Pfizer. Me dy dozat pamë me qertësi se mbrojtja kunder infekcionit ishtë ajo që humbi e para. Më vonë, pas dy muajsh, ra dhe mbrojtja kunder shtrimit në spital, tha Borla. Të dhënat në teren në mbrederin e bashkuar zbuluan se dy dozat e vaksinave janë 52% efektive në mbrojtja në kunder shtrimit në spital, 25 javë pas dozës e dytë, si pas agjensisë të sigurisë shëndetësore në vend. Dy dozat e moderna apo Pfizer janë vetëm 10% efektive në parandalimin e infekcionit me Omikron, 20 javë pas dozës e dytë, si pas të dhënave në Britani. Një doze të retë nga anë atjetër e rrit efekt shmërin e parendarimit infekcionit në 75% dhe shtrimi në spital me 88%. Me gjitha të borla tha se është pa qartë se sa do të zjasë mbrojtja afruar nga doza nëzitëse. Agencia Britanike zbuloj gjithashtu se dozat nëzitëse janë 20 dhe në 50% efektive kunder infekcionit dhe të jafë pasi injektohen. Qendra për kontrolin dhe parendarimin e sëmundjeve në shtetet e bashkuara ka rekomenduar që disa njerës me sistemi imunitar të komproventuar të marin 4 doza, nërkoj që Izraeli e ka njësur fushatën zyrtare të dozave të 4-ta për personat në mosh 60 vjeqe sipër.